razem në këtë vend të shenjë, sepse çdo herë kur vi këtu është një vend i cili çdo herë krijon të njëjtën ndjenjë, e cila është edhe gëzim, edhe krenari, por edhe pak mall që krijon për këta njerëz që kanë bërë atë të cilën është puna më e madhe, është puna më vepra më sublime që mund të bëjë dikush, edhe me dhonë jetën edhe familjen, jo vetëm jetën tënde, por gjithë familjes, për një liri, për idenë lirisë, për idenë edhe asaj që me hek pushtusin e tjera tjera, gjithë të cilën në Preshev ende jemi duke jetuar çdo ditë më shumë. Kështu që urime gjithë Kosovës, edhe urime gjithë shqiptarëve, dhe shoqëri zotë që i kena pas këta, më na i dhon një mësim të cilën kur nuk e harrojmë.